Përshëndetje miqtë e emisionit Oferta më e mirë. Sot do t'ju prezantoj Mobileri Axel. Përvoja e punës në treg ka vendosur Mobileri Axel, një markë unike e cila përcjell besueshmërinë, disponueshmërinë dhe fleksibilitet. Ajo që dallon në tregun e brendshëm dhe të huaj është zgjedhja e materialeve cilësore, përpunimi i tyre, orientimi në modelet e reja dhe produkte të dizajnuara me kujdes dhe gjithmonë në shërbim të klientëve. Sot do t'ju prezantojmë ofertat e fundit dhe çmimet speciale që e gjeni vetëm tek Mobileri Axel. E ndjekim. Mobileri Axel është gjithmonë pranë klientëve dhe në dispozicion të tyre. Kompania ka të përqendruar forcën tek përdorimi i teknologjisë më të lartë, kombinuar me modelet tradicionale. Teknikat moderne janë edhe baza ku është ndërtuar besueshmëria, reputacioni dhe suksesi. Motoja Mobileri Axel është klient të kënaqur, shpejtësi në prodhim, korrektësi dhe garanci për çdo produkt. Do të shkojmë tani brenda dhe do të takojmë një nga përfaqësuesit e mobilerisë që do t'ju tregojë për produktet dhe ofertat e tyre. Mund të ishni brenda. Jemi tani me përfaqësuesen e Mobileri Axel, me Almën, e cila do të na flasë pak për ofertat dhe për produktet. Atëherë Alma, përshëndetje. Mirë se erdhët në Mobilerin Axel. Ne ve ofrojmë oferta të ndryshme për klientët e tanë. Të gjitha mobiljet e duhura për shtëpinë tuaj me çmime më fantastike në të gjithë Shqipërinë. Oferta e parë është dhoma Ana. Dhoma Ana ka të përfshirë dollapin, është me përmasa 2.70 me 2.50. Kanatat janë me rëshqitëse dhe me frenusin nga të dy anët. E përfshirë në çmim janë edhe dy komedinat e vogla, anëtore, që vendosen në anë të krevatit, komoja me katër sirtar e cila ka së bashku dhe pasqyrën që montohet në mur, dhe krevatin e veshur me tapiceri me përmasa 1.60 me 1.90. I përfshirë është edhe mekanizmi i cili bën të mundur që zgara të ngrihet larg dhe të shërbej për magazinim. Dhe shumë lehtësisht, Alma. Po, shumë lehtësisht, vetëm duke prekur pak, dhe bëhet të mundur që të shërbej si një dollap i dytë. Mund të futesh gjëra të ndryshme në brenda ti. Sjellje shumë praktike. Është e lehtë ta ulësh? Mund ta bësh? Versioni tjetër i dhomës Ana vjen me dy ngjyra, me kombinacionin e ngjyrës pana me ngjyrën e drurit. Siç e theksuam edhe me kanatë dhe shqitëse, pasqyrat horizontale, dy komedinat e vogla që vendosen në anë të krevatit, komoja së bashku me pasqyrën, krevati i veshur me tapiceri dhe me mekanizme që bën të mundu që zgara të ngrihet lartë, siç e theksuam që ka variacione të ndryshme ngjyrash. Po ashtu në të njëjtën kohë, kjo është një ndër ofertat më të mira të AXL Mobilerisë, nga 699 euro për vetëm 599 euro të gjitha mobiljet e prezantuara, po, komplet, 599 euro. Të gjitha mobiljet e AXL Mobilerisë janë me garanci 10 vite në ofrojmë asistencën tonë për çdo lloj klient. Kjo ka qenë edhe një ndër arritjet e sukseseve tona. Kemi 27 vite në treg, që prej vitit 1993 operojmë me sukses. Kemi shumë klient të përsëritur që kanë ngelur shumë të kënaqur nga ne dhe normalisht gjejnë besimin, bën edhe sugjerime të afër me miqve të tyre. Kjo ka qenë një pikë kyçe jona. AXL Mobileri bën të mundur që të gjithë klientët të gjejnë veten këtu sepse ka çmimet më të mira në të gjithë Shqipërinë. Është oferta Ambra, është me super ofertë, 439 euro, ka të përfshirë dollapin me 6 kanata, me përmasa 2.40 me 2.40, dy komedinat e vogla që vendosen në anë të krevatit, komoja së bashku me pasqyrën,
kornizat krevatit me përmasa 1.60 me 1.90. E veçanta e dhomës ambra është që neve ofrojmë zgarën dhe dyshekun markë zviceriane e ofrojmë dhura. Tu jemi tek krevatet, ne ofrojmë krevate me tapiceri, me përmasa të ndryshme, duke filluar që nga përmasat e krevatit tek, 90 me 1.90, me përmasat e krevatit matrimonial, 1.60 me 1.90, teksojmë që bëjmë edhe me porositi si pas përmasave dhe dëshirave të klientve. Krevati është i veshur i gjithi me tapiceri, po ta shikoni edhe materialin, në më thonë tjetë mund që të bëhet një pastrim shumë i lehtë. Për kuzhinat standarde, ne kemi disa variacione kuzhinat standarde me çmim oferte. Oferta 777€, ka të përfshirë mobiljen 2.6 metër dhe të gjitha elektroshtëpiaket. Frigorifer, aspirator inkaso, lavapjata me dy grope të thella, pianur xhami me prekje, furra inkaso, mishrator, të gjitha vetëm 777€. I ofrojmë edhe 10 vite garanci për të gjitha mobiljet edhe elektroshtëpiaket, po patjetër. I bolçon normalisht për të vendosur gjëra të ndryshme. Janë marka italiane, së bashku lavapjata pianura, e cila mund të zgjidhet sipas dëshirës së klientit ose mund të jetë e gjitha me prekje ose me dy vatra gazi dhe dy vatra. Elektroshtëpiake që nga Gorex. Po, një është markë mjaft e mirë. Marka italiane. Më të fundit italiane, ne kemi bashkëpunuar për vitesh me këtë markë dhe janë fantastike. Aspiratori që është inkaso, po. Për shtatën për të gjitha ambjentet e shtëpive. Një tjetër ofertë standarde është kuzhina 3.2 metër. Në kuzhinën 3.2 metër është e përfshirë gjithë mobilja 3.2 metër dhe të gjitha elektroshtëpiaket për të 849€. Një tjetër pikë e fortë jona është që ne jemi shumë fleksibël edhe me kërkesat e klientëve. Kuzhinat me porosi mund të bëhen sipas dëshirës së klientit, edhe ngjyrat. Duke filluar që nga 138€ metri linear. Variacion ngjyrash ofrohet edhe projekti 3D falas nga kompania jo. Çdo gjë është me garanci edhe në këtë rast. Të gjithë mobilet janë të gjitha me garanci. Neve jemi shumë fleksibël të hapur ndaj kërkesave të klientëve. Brenda një jave ne arrim të mobilojmë të gjithë shtëpinë me të gjitha aksesorët e duhur sepse një javë. Për një javë ose ka pasur edhe shumë raste, do të thonë në variacion të ngarkesës që neve kemi për 2-3 ditë. Mobilojmë një shtëpi të gjithën, duke qenë se kemi të gjitha aksesorët. Neve ofrojmë edhe këndet e tavolinave me përmasa 1.40 me 80, hapet sërish sepse është portative, hapet sërish 40 cm me karriket, të cilat janë të veshura me tapiceri. Me një çmim shumë fantastik, 209€ gjithë seti. Me variacione të ndryshme ngjyrash. Tavolina që është me dy ngjyra, është me përmasa pak më të mëdha. Edhe është sërish portative, hape sërish 40 cm, me të gjashta karriket, për vetëm 250€. Këndi Sofia është me ofertë nga 599€, për vetëm 499€. Ka elemente dhe veçori shumë praktike. Krahët mund të lëvizë, si pas dëshirës të klientit, ose të qëndrojnë të mbyllura, në të njëjtën kohë. Hapësira e gjatë shërben për të bërë si një krevat super dopjo. Për magazinim ka, jam kurioze? Po pa tjetër që ka, të krahu i shkurtër, me një lëvizje shumë të lehtë, mund të ngrihet lart dhe shërbim për magazinimin e gjërave të ndryshme. Do të thonë ky është krahu i magazinimit, këtej hapet bëhet krevat deri këtu. Bëhet krevat super krevat dopjo. Oferta e këndit Nica
269 euro, është me përmasa pak më të vogla se sa ikonit Sofia që përmendëm pak më parë, është me përmasa 270 me 160, ka qenë një ndër këndet më të kërkuara, duke qenë sepse i ka përmasat që i përshtateve shumë, do më të sidomos ambienteve të vogla, po ashtu është edhe me dëshmim oferte 269 euro. Egzon veçorin, si këndi Sofia që mund të hapet, bëhet edhe si krevat, futet edhe e gjëra brenda ti. Ky është edhe katalogu i ngjyrave. Tek katalogu i ngjyrave, si mund ta shikoni, varion që nga ngjyrat më të hapura drejt ngjyrave pak më të errta, që nga moderne ngjyrat. Po patjetër, jemi në përshtatshmëri dhe koherent gjithmonë me kërkesat e klientëve dhe i përshtatemi gjithmonë kërkesave të tyre. Një tjetër veçori e këndit Nica është fakti që mund të bëhet gjithi në një ngjyrë, siç kemi për shkakun si katalogun ngjyra, mund të bëhet edhe me ndërthurje dy ngjyrash. Prin transporti dhe montimi falas në për Tiranën, 10 vite garanci për të gjitha produktet tona. Ofrojmë edhe projekte të kuzhinave dhe dhomave me porosi, sepse përveç dhomave që u prezantuam pak më parë në ofertë, bëjmë edhe produkte me porosi, duke ofruar skicën dhe projektin falas nga kompania. Prekëm pothuajse të gjitha produktet e këtij showroomi bashkë me ofertat dhe çmimet. Por tani jam kurioze, Alma, ku mund t'ju gjejnë tjetër klientët përveç se tek ky showroom? Atëherë ne kemi 5 showroome. Në Tiranë tek rruga Myslimshyri 100 metër poshtë karburant Alpet. Showroomi i dytë ndodhet tek Bulevardi Bajram Curri përballë gjykatës. Showroomi i tretë ndodhet tek rruga Ferixhajko ish përballë ish restorant Durrësit. Adresën e katërt e kemi tek Bulevardi Blu në Qerek, 500 metër përpara urës së tapizës. Dhe adresën e 5, që është edhe showroomi jonë i ri, ndodhet në Elbasan, tek tregu i mobilerive Lagja Shënkoll. Po ashtu mund na gjeni edhe në rrjetet tona sociale, Facebook dhe Instagram. Përveç se dhuratave kristaneve bëjmë edhe giveaway të ndryshme në mënyrë që të kemi mundësi që të bëjmë edhe dhurata të tjera. Sot ju prezantuam disa prej produkteve që mund t'i gjeni tek Mobileri Axel. Ju mund të kontaktoni në numrin e poshtë shënuar, si dhe mund të blini online dhe të vizitoni nga afër showroomet e mobilerisë. Unë ju rëtakim në episodin e radhës, nga unë Krista, mirë takofshim.